Ka përfunduar mbrëmnët e tof festivali për fëmi i Bletëza 2016. Sala e madhe e qendrës për kultur në këtë qytet ka qenë së të mbushur me prindër dhe fëmi, të cilët kishin ardhur për të ndjekur këngëtarët e vegjel. Me fjalë rastit të pranishmeve ju drejtua drejtori i festivalit Mevai Papdiu, i cili theksoi se ky festival ndonse me shumë sfida dhe me shumë pak përkraje, megjithatë ka arritur të mbijetojë dhe të jetë një nga festivalet më të vjetra dhe të vetme në tetov për fëmi. A ju rojtje edhe fëmijët e Alepos të jetojnë si krejt fëmijët e botës. Në një natë që aqë sa është e gëzueshme për ne këtu në Tetov, duhet të falenderojmë Zotit se jetojmë në paq, por unë duhet sonte të shprej një shqetësim tim për fëmijët në Alepo, në Siri, kushtime për gjithë familjet e tyre, besoj që edhe atje së shpejti do të bisundoj paqa. Ashtu si që thanë edhe paraforësit e mi se ky festival nuk bëhet pa ndihmesën, pa mbështetjen e institucioneve dhe pa mbështetjen e biznesit. Ndonjëherë ka më shumë, ndonjëherë ka më pak, por ne besojmë që do të vazhdojmë këtë festival edhe në të ardhmen, pa marrë parasysh se sa do jetë kjo mbështetje. Në ndërkohë hapjen e festivalit e ka bërë sekretari shtetëror në Ministrinë e Kulturës Behiqudin Shehapi, i cili nënvizoi se ky festival edhe në të ardhmen do të vazhdojë të përkrahet nga Ministria e Kulturës, sepse është i vetmi festival për fëmijë në këto treva dhe ka ruetur një traditë suksesshme. Unë dëshiroj që ky festival i dy dekada me radhë që organizohet në Tetov të kaloj me një sukses të madh. Gjithashtu me këto ndjenja dhe me këto dëshirë, duke uruar edhe bordit të festivalit, zotri Mevaipit, ju dëshiroj qaste të këndshme dhe e shpallit të hapur këtë festival. Faleminderit. Po ashtu të pranishmeve ju drejtua dhe drejtori i qendrës për kultur Haki Fazliu, i cili nënvizoi se sa të jetë drejtor në këtë qendër do të përkra festivalin. Për aq kohë sa unë do jem dhe do më lëvizë një nerv, do të kenë këto fëmijë mbështetjen time të pak kursyer, derisa të ekzistojë një bashkëpunim të tillë. Ndryshe këtë vit këngët e fëmijëve konkurruese janë përcjellur nga kori i fëmijëve të shkollës fillore Migjeni në Tetov, i udhëhequr nga profesoresha e muzikës Anita Aliu. Në shenjë falenderimi, drejtoria e festivalit i ka ndarë mirënjohje drejtorit të shkollës fillore Migjeni Harun Rexhepit. Me të vërtetë është një privilegj për shkollën tonë Migjeni, sepse nga drejtori Mevai Papdiu e pa të arsishme që me të vërtetë edhe nxënësit tonë t'jenë dhe kësaj radhe, prandaj është kënaqësi që dhe unë t'jenë para jush në këtë skenë. Prandaj u dëshiroj shëndet dhe sukses edhe këtine fatoset të vogla ose artistëve të arshëm të Tetovës. Krahas mirënjohjeve për pjesëmarrësit, po ashtu janë ndarë edhe çmimet e tjera për këngëtarët e vegjel. Kështu tre vendet e treta i kanë marrë edhe atë Ela Ziberi, Tuana Rexha dhe Tuana Selami. Dy vendet e dyta kanë qenë për Lina Demiri dhe Unik Kroi, ndërsa vendi i parë për Elsa Osmanollej me këngën Dorashkat. Mua dhe çdo prind këtu e bëri krenar. E bëri mua, profesorët, çdo prind që ishte, çdo nën, çdo babë që ishte këtu, e bëri krenar. Në veçantë mua dhe në të shoqën time, na gëzoi. Do të mësoni ju si prind të ardhmen që ajo të vazhdojë karrierën e saj në muzikë pasi që talenti. Patjetër, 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 dhe është një fjalë, domethënë, edhe një këngë popullore kur thohet o sa të mira s'ka më s'ka, o kush ka vajza botën ka. Është një kënaqësi për prindit, është një kënaqësi. Të gjithë janë fitimtar këtu, po një ishte që u dallua dhe ajo ishte Elsa Osmanolle. Unë jam shumë e kënaqur që fitova çmimin e parë. Babi më ka pështetë më shumë. Jam shumë emocionuar edhe pse nuk i pricim të dy çmimet t'i merë, po Tuana e meriton, kënga ishte shumë e mirë, faliminderojmë kompozitores, tekstrueses, Laurie Ibrahimi, faliminderi shumë për gjë gjë. Shumë jam e lumtur. Kush ju ka mbështetur më shumë? Mami dhe babi. Në përbërjen e juris kanë qenë edhe Gonxhe Shabani kryetare, Laureta Fetaj dhe Leila Bekiri. Njerit festivali ishte shumë i mirë, kishte kangë shumë mira, fëmijët më besoj se ngelen shumë kënaqur. Ne si juri profesioniste kishim disa kritere ku këngët u votuan nga ne të trija edhe doli kënga fitimtare më fund. Në skenë është të prezentuar me këngë Jehona Shakiri me djalin e saj Djeli Shakiri, këngëtarja Odeta Dervishi me grupin e fëmijeve dhe të rinjtë e shoqërisë kulturore artistike Gjeladin Zekiri, me një valle me të cilën fituan vendin e dytë në garat balkanike në Shkodër.
Festivali për fëmijë Bleta za tani më me tradit mbi 20 vjeçare, është një ndër festivalet më prestigjioze për fëmijë në Maqedoni, i cili gjithmonë mbush sallën e qendrës për kulturë në Tetov. Vlen të theksohet se festivali është përkrahur edhe nga komuna e Gostivarit dhe Tearcës, kompanit Sun & Stars, pompa e benzinës Hit Oil, Angjit dhe Skarados.